بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Të nderuar vëllezër besimtar, diamanti dhe ari janë gjërat më të çmuara në botë. Shumica njerëzve nuk i posedojnë, mirëpo i dëshirojnë. Mirëpo nëse humbën këto dyja, pra diamanti dhe ari, këto mund të kompenzohen me diçka tjetër, për arsye se shumica e njerëzve në botë nuk i posedon. Nëse posedon shumë pak, gram shumë të pak. Ndërsa një gjë që të gjithë e posedojmë, ajo që është koha. Secili njeri e posedon kohën. Dhe koha është e barabartë, nuk është e padrejtë ndaj asnjërit. Secili njeri në botë i ka 24 orë në ditë dhe natë. Secili njeri në botë i ka 7 ditë në javë. Pra koha është e drejtë, është transparente. Secili prej nesh e posedon. Mirëpo shumica e njerëzve nuk ja din vlerën dhe nuk e çmojnë. Për këtë nëse humb koha, ajo nuk kthehet dhe nuk kompenzohet. E nëse humb diamanti dhe ari, ato mund ta kompenzosh me diçka tjetër. E fillova kështu për arsye se po na humbin rinia dhe fëmijët tonë. Do të flasim edhe ne pak për arsimin dhe diturinë. Do të flasim edhe ne pak për greven, për arsye se edhe ne jemi qytetarë të këtij vendi. Përfundoi edhe java e dytë e greves, që profesorët, mësuesit, përgjegjësit për fëmijët tanë, me gjithë respektin në kulminacion ndaj tyre, nuk po vijojnë shkollat dhe mësimet, për shkak të greves që është marrë. Në anën tjetër, qeveria e Republikës së Kosovës që është derdhur gjatë për këtë vend dhe që kanë humbur shumë jetë dhe ka pas dëme fatale në shtëpinë e pasurisë. Edhe ajo është e ngrirë për arsye se nuk po munden me gjetë një mirëkuptim qeveri dhe së bashku. Ndërsa jeta nuk shkon në kolaps. Këto ditë që humbën fëmijët tonë, e Zoti e din kur do të kthehen në shkolla, jo në ditë të mëdha se është koha në pyetje. A thua vallë, mësimi, leximi, studimi, shkolla, përfitimi, janë gjëra të mira apo të këqija? Gjithsesi si kemi më përgjigj, janë shumë të mirat e dhe vlefshme, për arsye se ajeti i parë i Kur'anit, Iqra, lexo, mëso, studio. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Ajeti i parë që i zbriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, profetit tonë dhe tuaj, dhe profetit të mbar njerëzis, mëshirë për mbar njerëzimin, ishte ajeti dhe fjala e parë, lexo, mëso, studio. As falu, as shkon xhami, as shkon qabe, as shkon shkollë, mirë po lexo, mëso, studio. Ndërsa kjo fjalë dhe kjo shprehje sot ka humbur fatkeqësisht. Do t'i ceki 7 gjëra që i ka cek Osmani radiallahu anhu. Osmanin keni dëgjuar për të, ka qenë khalifja i tretë i muslimanëve pas vdekjes së profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Është vrarë mizërisht, mirë po ja që ne fatkeqësisht nuk i dim vlerat e këtyre burrave dhe nuk lexojmë historinë dhe biografinë dhe thënjet e urta të cilat këta burra i kanë lënë, e që pas 1440 vjetëve sot këto fjalë dhe më thonë neve na duhen më shumë sikur. Paraprakisht po humbim kohën që Allahu xhalla xhelaluhu është betu në kohën. Allahu është krijues, ka të drejtë të betohet në krijesat e tij, ndërsa ne jemi krijesa, nuk kemi drejtë me u betu përveç se në krijuesin. Nuk duhet me bëjë diçka tjetër përveç në Allahun xhalla xhelaluhu. Për këtë Zoti ka të drejtë dhe betohet në gjëra mirë për gjëra të mëdha, sikur se qiejt, dielli, dita, hëna e kështu me radhë, ndërsa një kaptin e tërë
sikur se ka thonë Imam Shafiu, rahimahullah, një dietar imam, sikur se mos kishte zbritur asgjë nga Kur'ani, vetëm kjo kaptin që është prej më të shkurtave në Kur'an, dy resha i ka, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Çdo të thotë pasha kohën, kush po betohet Zoti, krijuesi i gjithësisë, pasha kohën innal insana lafi khusr, vërtet njeriu është në humbje. Cili njeri? Të gjithë njerëzit në përgjithësi, illa alladhina amanu, përveç atyre të cilët kanë besu, këta nuk janë në humbje. Këta jo në rrugën e drejtë se kanë besu në Allahu një dhe në njëshmërinë e tij. Wa amilu salihat, edhe ata të cilët bojnë punë të mira dhe vepra të mira. Wa tawasaw bil haqq, dhe urdhnojnë njëri tjetrin në të vërtetë e në të mirë e në të drejtë. Wa tawasaw bis sabr, edhe urdhnojnë dhe këshillojnë njëri tjetrin me sabër dhe me durim. Sabër duhet me bëhe dhe mësuesat pak, për arsye se unë e kuptoj ndjenjën dhe emocionet e tyre që i kanë. E kuptoj ndoshta edhe fukarallokin e tyre që e kanë, mirë po në anën tjetër nuk është edhe pak me marrë një rrugë solide me pak orë që i kryjnë, e më shumë ka ditë pushimi se sa ditë mësimi. Në anën tjetër e kritikoj edhe qeverinë shumë për arsye se rrogat e tyre janë në maksimum, ndërsa populli ka mbetë në gjumë. Edhe këtë e kuptoj, mirë po, wa tawasaw bil haqq, urdhnoni për të mirë për drejtë, wa tawasaw bis sabr, edhe merruni pak me sabër me durim për arsye se punët e mira vinë nga dal. Për këtë, Osmani radiallahu anhu ka thonë që mos me zgjat shumë. 7 gjëra janë humbja më e madhe e kohës. Do të mundohemi mbajt mend disa prej tyre, po e para është me rëndësi. Një të mençur të cilin askush nuk e pyet, kjo është humbja më e madhe e kohës. Për arsye se Allahu xhalla xhelaluhu e ka gradu dhe e ka ngrit prej të tjerëve. Sot në Republikën e Kosovës kena me mija arsimtar, mësues, profesor, dekana e kështu me radhë, veteran të arsimit, të cilët kanë kontribu që familjet e tyre i kalon keq, jenë marrë me gjeneratat e ardhshme dhe jenë marrë me fëmijët tonë për shka për me ngrit ndërgjegjën dhe vetdijen e tyre. Një njeri të mençur që askush nuk e pyet, kjo është humbja më e madhe e kohës. Sot e 2 javë po qëndrojnë në shtëpitë e tyre mësues dhe profesorat, askush nuk po i pyet. Po i pyesin nxënësat, po fillojnë edhe kur po fillon mësimi. Sa për nxënësa, dijeni shumë mirë se një pas shumicës tyre kur nuk ishin qenë shkollat. Edhe ne kemi qenë nxënës, edhe dikush për juve është hala, mirë po nuk është që e bën shumë shkollën. Për arsye se po e shohin se pas shkollës dhe pas profesionizmit që e kanë kryer këtë jetë dhe në këtë botë, në këtë vend, nuk po kanë vend ku me punu. Për këtë, jena për me ngrit rrogat, mirë po jena dhe për me ngrit cilësinë e arsimit, se fatkeqësisht PISA na ka vendosur në pistën më të vogël në botë thuajse. Osmani po thotë një njeri të mençur që askush nuk e pyet, kjo është humbja më e madhe. E dyta, dituria me të cilën nuk veprohet. Këta njerëz dhe ka mësues, ka profesor me respekt, a dituri që e kanë nuk e veprojnë, nuk kanë ku me tregu për shka keq kuptimi që është bërë në vendin tonë. Edhe ata që ka e tregojnë ndoshta është e cungume. Për këtë mësuesi, hoxha, ligjëruesi kanë përgjegjësinë më të madhe për arsye se kanë pranuar me marr amanet me punu me popull. Është keq me thonë. Mirë për anën tjetër është edhe krenari me thonë. Vetmit janë hoxhallarët që rrogat më të ulta i kanë në rajon, e ndoshta edhe në vend. E dyta, vetmit janë hoxhallarët të cilët nuk kanë pushim përveç se pushimit vjetor. Ne punojmë edhe ditën e Bajramit, kur gjithë njerëzit kanë pushim dhe festim. Ne punojmë edhe ditën e 28 nëntorit. Ne punojmë edhe ditën e 17 shkurtit. Ne punojmë për çdo ditë të cilën njerëzit e kanë pushim, dita e tokës, e hanës, e sitës, e ku ta diun pardon para jush, ndërsa ne edhe atë ditë punojmë. Mirë po, para prakesh ne kemi obligim dhe përgjegjësi. E treta, thotë Osmani, një këshill e mirë që nuk pranohet, kjo është humbja më e madhe. Ne dimë se shumë njerëz kanë shkuar edhe në qeveri, edhe të sbashku bashkë me i këshillu për hatër fëmijëve, për arsye se fëmijët janë pasoja më e madhe që po humbin. Jo ata, nxënësit dhe profesorët dhe qeveria, po fëmijët tonë po besojnë për arsye se që 2 javë
nuk janë në mësim. Edhe 2 javë kanë pas pushim, 4 javë, kur del prej rrjedhave, vështirë është me fillu edhe një herë, domethënë prej start. E 4-ta, thot humbja e madhe e kohës është në një xhami ku nuk ka xhamat dhe nuk falen njerëzit. Nuk po flasim veç për arsime për mësim, mirë po flasim në përgjithësi për jetën tonë, këto fjalë të mëdha të Uthmanit radiallahu anhu. Në një xhami ku nuk ka xhamat dhe nuk falen njerëzit, për arsye se bamirësit kanë kontribu, e kanë ndërtu, mirë pa aty nuk shkojnë me frekuentu xhamati dhe njerëzit. E 5-ta, një pasuri që nuk shpenzohet asgjë për bamirësi, edhe kjo është humbja e madhe e kohës. Për arsye se je lodh, ki punu, ki fitu shumë, mirë po nuk ki da diçka për bamirësi, nuk ki da diçka për humanizëm. Ju po e sheni vllaun ton dhe kolegun ton e shokun ton, për të cilin ja keni lakmi, unë fillimisht edhe ju mendoj se gjithë secili prej neve, Halil Kastrati, i cili thuaj se çdo 2-ën 3-ën ditë me ndihmat e donatorëve, e më vjen keq të cilët thonë se e mira nuk duhet më bënë nëpërmjet kamerave. Duhet më bënë nëpërmjet kamerave, e nëpërmjet xhirimeve, e nëpërmjet gjitha strukturave me i marrë parasysh për arsye se wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Me të mirat e Zotit tënd bëhu krenar dhe trego. Allahu po thot në Kur'an, ndërsa Zoti e ka ngrit këtë njeri, sikurse mos kishte pas ky njeri besim të njerëzit e të donatorët, pasha Allahu që është një, nuk ka tjetër, nuk kishte me ndërtu, jo një shtëpi, po as një derë nuk kishte pas mundësi. Mirë po besimi i madh, kontributi i madh dhe falë mërgjimtarëve e gjithë bamirësve sot të cilët po japin fukarat, po shndrohen në pasanik. Fukarat të cilët nuk kanë shtëpi, po bohen në shtëpije me banesë. Një njeri, po a thua vallë me pas edhe ma shumë asi njerëz. Çka kishte pas mundësi me bohë? Për këtë një pasuri që e ke fitu, e nuk jep prej saj, nuk ndihmon prej saj, nuk dan diçka prej saj, dije se është gabimi më i madh. E 6-ta, thot Uthmani radiallahu anhu, humbja më e madhe e kohës është me pas një Kur'an e mos me lexu. Unë jam i bindëm 100%, se secili prej juve spaku një Kur'an e ka në shtëpi. Ai i cili nuk ka le të lajmërohet, nuk ka problem, do t'ja sjellim. Çka jon Kur'anat në xhami? Merreni, ata që s'keni merreni, nuk ka problem. Edhe pse këto i kemi për xhami, po merreni. Vetëm e vetëm lexojeni. Një Kur'an që nuk lexohet është humbja më e madhe. Për arsye se fjalë e Zotit, fjalë sinqert, fjalë drejt, fjalë që ta qetëson shpirtin. Kur po të vdes nana e baba, ku po drejtohesh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ta Allahu jemi dhe ta ai kemi më kthy. Kur po des nana e baba e vllau e motra, çka po thush? Allahu akbar, po drejtohesh ka kibla. Po ndëgjon Kur'an, po lexon Kur'an, e vetëm është që çetson. Humbja më e madhe e kohës është ai i cili ka Kur'an e nuk lexon. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Humbja më e madhe e kohës, sipas Uthmanit radiallahu anhu, një Kur'an që e ke në shtëpi e nuk lexon. Fillimisht tham se koha është e barabartë për të gjithë. 24 orë janë për mua, po edhe për ju. 24 orë me shndru në minuta bojnë 1420. 1440 minuta jonë. Me lexu 20 faqet Kur'anit që është një gjus. Domethënë Kur'ani ka të krejt 30, me dash me bo hatme, mundesh për një muj. Po mundesh edhe për 3 ditë me lexu. Po loj një mesatare një muj. 20 faqe me i lexu të marrin kohë 20 minuta. Pyetje. A nuk kena mundësi për 1440-ve me i davis 20? Sinqerisht. Mos u përgjigjni, po pyetje për veti. 20 minuta nuk kena mundësi gjatë 24 orëve, gjatë 1440-ve me i hek vis 20 mbesin 1420. Që parë më konë ato euro, mi thonë dikujna po mi jap 20 euro, thot po më rëvalloj të japi, që i kom edhe 1420. Nas po të lypin kohë, po të lypim që ato që i ki, që ato mi shfrytzu. 20 hiç ma shumë, për 20 minuta lexon një gjysmë të Kuranit. Për 30 ditë ti e bën hatme. A di çka do të thonë hatme? Një shkronjë e Kuranit i ka 10 sevape. Veç Bismillahirrahmanirrahim me thonë, i ki 190 sevape. Para mendo ta shket Kuranin me lexu?
Ku i merr ti ato sevape? Ku? Për që ta humbje madhe kohës është me pas një Kur'an në shtëpi e mos më lexu. Dhe e fundit, sipas Osmanit radiallahu anhu, humbje madhe është me pas një jetë përpara. E mos me shfrytzu që më u përgatit diçka për botën tjetër. Du me marrë një mesatar dhe me këtë përfundoj. Një njeri mesatar mund të jetoj 65, parafërsisht. Ma shumë, ma pak, Zoti i ka këto pundorë. Mirë po, nëse marrim një mesatar 65 edhe kur dalim penzion, 15 po ja hekim. 15 vitet e para, deri sa t'him buluk, nuk po e llogarisim. Kanë bet 50 vite, ka 365 dit, bojnë 18.250 dit. 18.250 dit. A nuk jenë gjendje ti si musliman, gjatë 18.250 ditve, njëherë me shku në xhaminjet e tonde? A nuk jenë gjendje njëherë me lexu Kur'anin gjatë 18.250 ditve? A nuk jenë gjendje me shku në qape njëherë me 3.000 euro gjatë 18.250 ditve? A nuk jenë gjendje njëherë me jep zeqat prej pasurisë të jap Allahi? A nuk jenë gjendje njëherë me qitë kryt në stejsh dhe vish me thonë Allahu Akbar? A nuk jenë gjendje njëherë me falë një namaz gjenazës e që prezenton dështë me qindra gjenazë? 18.250 lodhësh një anisë që tash akshomit në zena dhe nuk mundësh me në gjithë. Allahu ti ka jepë, po thamë për ata që i ka 50 vjetë. A thua valë aj që jeton ma gjatë. Ku është kjo mundësi? Vesh në Islam. Për këtë vëzër të mi, koha është shumë e shtrajtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas. Dy gjërave me vlerë shumë të madhe nuk ja din rëndësinë shumica e njerëzve. As-sihhatu wal faragh. Shëndeti e koha e lirë. Shëndeti edhe koha e lirë. Sa i ki shëndetin mundesh mu falë. Kur smuhesh, vallahi mu falë mundesh ndështa. Po a bohet Kabul, as bohet Kabul, a i nërë të din. Edhe nuk mundesh mu falë që është duesh. Për arsye se kryt në sejdës mundesh me gjithë. Abdes nuk mundesh me marë. Por nëse si e falë gjatë ton jetës, a thua valë po kujton se qas letë e ki mundësi me u falë momentin e fundit, a? Duhet me i cek edhe dy shambuj shumë të shkurtë. Para 2 dite ka vdek një villa i joni, një hembollis, një sportist në Shkup. Veterani luftës së Shkupit. Për shkak një smundje të rëndë. Dhe pas një ore i ka vdek edhe baba i tij. Keni dëgju sigurt në rrjetet sociale. Djali po vdes pas një ore, po i vdes baba për shkak se sulmi në zemër nuk po mundet me përballu. 2 antarë për një familje po hinë dhe për një ditë, që ndoshta rrallë mundet me ndodhë në histori, po ndodhë të muslimantë. Para 2 ditëve edhe neve na ka vdek një kojshi, një qytetar i PS, një doktor, i cili ka qenë ndershëm dhe shumë profesionalist në profesionin e tij. Du me tregu edhe këtë shkader që është publike, para se me vdek 2-3 natë, një prej gjematlive dhe një prej shokëve të tij të ngushtë i ka thonë, doktor, kur do m'ja nis? Kur do më ardh? E ki shpinë të xhamia. Na minara s'kena, se po thoi me të rëzu minare e bjen shpi, po s'kena minare. Elhamdulillah, inshallah të ta bojnë. Në minarja kur nuk u ka rëzu. I ka thonë, doktor, kur do m'ja nis? Ka thonë, o qebre veç gati jam, veç ku m'ja nis? Veç që s'ju m'hin xhami. E gjeli ka ardhë. Tregimi ma i shkurt në historinë e botës dhe ma i dhimbshmi, kur të shkon në atë botë, kur të rinjallet para Zotit, krejt shokët e tu janë pëndu vestije i humbur. Pra arsye se ki prit, hajtë se po pres, hajtë nesër, përfundon jeta. Ndërsa pas vdekjes tonde, ata tjerë ndoshta shokët e cilët i ki pas në rrugën tonde, ndoshta janë pëndu. Mos rri vetëm këtë botë, po as në atë botë, drejtojo Allahu xhalla xhelaluhu në momentin sa më të parë.